Ditët me shi dhe me erë i hari kthyer, duke na kujtuar se jemi zyrtarisht në stinën e dimrit. Kjo e premte ka nisur me rreshje shiu që janë shoqëruar dhe me erë dhe stui. Kjo ka bërë që nga ana tjetër të krijohen probleme, veçanërisht në portin e Durrësit. Referuar parashikimeve të kapitenerisë të portit mbi situatën hidrometeorologjike në rajonin e Adriatikut, në orët e pasdites dhe të natës do të ketë përkeqësi të situatës së motit. Forca aerës parashikohet nga 20 deri në 30 metrë për sekund. Dallgëzimi në det të hapur do të jetë 6 deri në 8 bft, me lartësi dallge 1.70 deri në 3.50 metra. Kapitenerit e ludrimit bëjmë dije se përpasoj janë pezulluar ludrimet e trageteve mbrëmjen e sotme nga porti i Durrësit drejt portit të Barit Itali dhe Anasjeltas. Ndërkohë, trageti i linjës Durrës Ancona dhe Anasjeltas do të vijojë lundrimi normalisht sipas parashikimit. Vetëm gjatë orëve të para të miqësit të nesër pritet përmirësimi kushteve atmosferike të motit.